Në këto dy dekada e gjysë, MRTK ka arritur që të ruaj vlerat rëndësishme, duke përballur ndoshta edhe me sfida të ndryshme, por që ka arritur që të transformohet në një shtyllë të rëndësishme të informacionit e po ashtu edhe të kulturës në Kosovë. Sot, kur rikujtojmë gjithë atë punë që është bërë 25 vite më parë, është momenti që të risjellim edhe disa figura të cilat kanë qenë në programin e mëngjesit për shembull, por që kanë lëvizur ndoshta edhe në për profesione e vende të tjera. Njënën e kemi këtu ende, stoike në programin e mëngjesit, kurse të ka lëvizur. Është Kestrin Kumnova dhe Alketa Gashi Fazliu. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, mirë se ardhët. Unë e kësha njësë me Kestrinin, se ty të kemi këtë shpisa dhe të qojmë gjithë ditë në ekran. Kestrinin e kemi kështu mësafir, dikur pjesë rëndësishme e programin e mëngjesit. Ma përmalëshëm. Edhe në të kësë e vërtet, edhe Radios Monday, edhe në televizion, apo jo, Kestrin? Në të dyja, në fakt. A të dyja paralelisht i bëja? Po, në të dyja, kam që e krysha në televizion, shkesha në radio. A, okej. Farinderit shumë që të kusët. Gjallë punëtor. Po, atëherë. Veç, okej, po thuj. Farinderit që më stu të sot, një moment pak të nësishëm se në periudën e fundit i kom pas 2-3 kontakte kështu të punës me njerëz që hala po ma ishin mandë për televizionin, nuk po mandu që kërkush ma nuk e mandë mandë. Kanë kalu 2012, diko, jo, 2011, dhe më thonë. 2-13 po, a? 2-13 që nuk paracit në ekran. E kishë njerës halo që po mëjshin mandë. E kronë e po kemë marë shumë mirë që më ftut, edhe njëherë për me të jenë pjesë e këtu, për ju marë shumë lakmi për mënyrën që po prezentoni, për mënyrën për mbajtjen që keni të emisionit. Atërë kanë qenë, e dini dhe ju vetë keni qenë atë po, rëthona tjera, ta sheni shumë atë lirë, atërë imi konë shumë atë shtëngu, ma serios, edhe për mbajtja ka qenë fakt ma serios. Jo dini, kemi pas mësafir ministra, kryetar komunash, tash e keni pak ma... I kemi edhe tash dojherë, po. I keni, po ma rral, e keni pak qasin ma ndryshë. Kësë rënti edhe agroni përveç mjekrës, nuk keni ndryshu, që, shiko. Kjo është një kompliment që po na e bon, po... Edhe ju në fakt kërkush së kemi ndryshu. Po më ndryshu, tash kujta kova kolekt, nuk... Isa, me blerimin pak ma shumë. Vesh për mos ja u thuj. Vesh publikisht. Delfin, ata ma shumë po dukën si t'jem tonë. Ata agronat e kestrinat e para 20 vjetë. Po, a me thonë për ty, një krej. Jo, më bje tash, adi kur më bje kontaktet punët shumë, tash ti normal gjenerat are, kur më thujmë shumë, a, po, të ma ima programin në nxezit e pritë qa filmin vizatimor. Sëmë qa që një e për moment pak ma, në thonë bashkëpunëtor pune, në atë kohë, ti kur ki punua e ka pritë ose ajo ka prit filmin vizatimor, pak balafaqen, po, balafaqen pak me atë moshën, po. O, vizat. Mu për shumë, këtë më thëjë sot, edhe jemi rritë me ty, edhe realisht pande unë e nane me nëjë, po, thëmë, po, kur jemi rritë, po, duke me njëtën smosh. Ti me ndonë. Unë me ndonë. Po, mande. Iluzion optik, ku më po juve, për shambull, programë gjësit edhe Brikinën dhe Resulin, unë kam shku në shkollë, me atë ko, po që me kalimin e kërë, dhe Arketa një. Jo, vetëm për mi përfundu, e gjeneratës tonë një mi ke ishë bëgjyshe, këto ditë, do më thonë. A, okej. Do dhe dhe kjo. Urime, për atë. Qëpar pjallën ngushmuse. Shumë ngushmuse ishë në kjo. Arketë, shumë vjetë jenë bo edhe për ty në RTK. Se kujtëm filmit e të uarki. Edhe në mëngjes. Prezentimi i parë në Mirë Mëngjes i Kosovë ka qenë bashkë me Kestrinin. Po, edhe kemi pas një kimit bukur. Vazhdojmë ka kemi në fakt. Po, po, mirë si. Unë djemë shumë mirë në shoqërinë e njëri tjetrit. Që që e mbaj mend me saktësi gjithë gjë që ka qenë atë ditë në program. E mbaj mend edhe unë, ma kujtoj Alketa në fakt tash. Zakonisht, kur vishim prezentuese të reja, e kishim pak na atë... Një barë më të mame. Adit barën tash mindi muë, adit prezentimi pare, adit kur prezentu Alketa erdhëm, fillu në prezentimi, e kisha pak një farë... A di frike, përgjësie, që ti ndimaj... Ama, po më e marrë me mend që ka ndodhë. Jo, jo, ti ndimaj... Kjo më ndesu në Alketa. Jo, e kur ka fillu Alketa, a di kësi momentin e hapjen, do më tonë, ka... Sebi si gjithmonë. Kur ka fillu Alketa, edhe jom letu, a di jom letësu t'i qështë thash, oh, super, do më tonë, prezentu se perfekt, adi edhe mo, adi kemi vazhdu programin e mëngjesit. Që nga i moment, Kestrin nuk ndalë ma. Jo, Malketën, në fakt, gjithmonë këmë një siguri kërë këmë prezentu, adi ndryshë o kërë këmë shumë e vërtet, kërë këmë bashkë prezentu. Këmë një siguri kërë këmë Malketën prezentim, më këmë të gjithë ma i qetë, ma... E me mu Kestrin. E me mu Kestrin. Sigur, me ty posë, posë, ti ki posë, i ke qenë një televizion tjetër, një fësha paka shumë, edhe me ty më do këtë era,
herën e parë ke qenë me mua, më duket jo. Nuk e di, më duket me Resulin kam qenë. Nëse si ka qenë në momentet bukura. Edhe rritën e RTK-s për 25 vjet, edhe mandej rritën tënde brenda RTK-s për 25 vjet, ti ke pasni ke ardhur si vajzë re apo krejtë? Vajzë re me një bagazh tjetër, po natyrisht në Prizren, në radio, në televizion atje, sepse un jo dini jam hyqur media prej 99-s, prej shtatorit 99-s. Atje pastaj RTK-ja ka qenë pjesa ime e tjetër e vazhdimit të kësaj ecaje ja këtë bukur në rrugën e medias, patjetër institucioni Radio Televizioni Publik të Kosovës më ka dhënë shumë, edhe hapësirë mediatike, edhe gjithçka tjetër çfarë kam dashur të marr nga profesioni. Hapësirat kanë qenë këtu në program mëngjesit vazhdueshëm të mira, të cilat uroj t'i kem, si më thënë, mbërthyme me sukses pastaj prej sa 10 vjet, 11 gati në edicionin qendror të lajmeve në televizionin publik, gjithashtu mbaj edhe një kronik libri. Është e njëjta energji, për mu personalisht i njëjti elan, unë vi me të njëjtin vullnet në punë, po shoh që flok më kanë thënë, aty po e vrej ndryshimin e madh, por gjithsesi atmosfera që kemi bashk, fryma bashkëpunuese këtu, gjithçka që ndodh për brenda programit, ekipi i mrekullueshëm i njerëzve që punojnë për të realizuar këtë program dhe jo vetëm për brenda institucionit, dëshmon atë që publiku e thot me siguri të plotë që RTK ka besueshmëri. Dhe gjithmonë edhe ma thonë edhe njerëzi, se kur je larg adheut, adheun e do më shumë, kështu që thonë të edhe fajkonica, edhe krejt ata mërgjimtarë që na shojnë, edhe cilët neve i përshëndesim, sepse janë shikusit më besnik të këti programi dhe gjitha programeve në televizionin publik të Kosovës, thonë që RTK është kanali më i besueshëm dhe prandaj kanë vazhduar të qëndrojnë. Dërko, Edita Sofjani të dërgoj një mesaj. Mua? E okej, bo. I kam sytë e mirë, Andi. Hej, seriosisht e pe? E po është? Kja. Mujte mos të përmen finja se finja s'po vrejen, kështu që rrugat të ruajnë me i zatimi me mirë. Të tregojnë ato e përgjësi që ka kalim. Po cili ka qenë ai komunikimi ndo shta që keni pas ose mardhen që keni pas me publikun, për para s'ka qenë e mundur me pas rrjete sociale, vetëm komunikim kështu ndryshe, ka qenë më e vështirë përsesa për gjeneratat e reja tash që i kanë direkt çdo ditë. Pa tjetër, Celestina, veç e përmend, pas e një rubrik tjetër, horoskopi, që mungojnë. Jo, kanë qenë disa dritare të vogla, gjithmonë që ne kryonim atë afërsinë, lidhjen tonë me publikun dhe mua, dhe sot e kësa dita vazhdojnë të mbaja e o gjallë. Më thonë, unë e di që po flasë para një turme të madhe njerëzish, dhe fjala e thënë ka përgjithësi. Unë mendoj për para se ta them një fjalë gjithmonë edhe kam kujdes të paraqitja. Tentojmë gjithmonë të mbajmë lidhjen e afërt me publikun. Sot format e komunikimit janë nga më të ndryshmet e kemi më të qasshme, le ta themi. Është shumë më lehtë tash. Po, komunikimi me publikun. Si ka qenë se kompyti kush nga publiku? Si ka qenë ai prezantimi për filmin vizatimor? Mos, e di kush po të pyet. Ma thuaj ti. Kestrin hajt tregoj. Sa, jo, se din Kestrin. Ky ka bërë formën e vet. Fitoria thot më së miri. Ah, filmin vizatimor. Fitoria, e lidhim fitoren direkt. Fitore. Unë mbaj mend natyrisht. Hajt thuaj. Hajde. Keni mistë të mi të vegjil, ja dhe gërdi koha tani për filmin e vizatuar. Unë uroj shumë, keni zgjuar nga gjumi, të keni larë sytë, keni pyrë qumshtit, dhe koha është për Celestinën. Sa e bukur ka qenë kjo. Tani se këtë du mi zbëlloh, horoskopi zakonisht ka qenë gjithmoni vjetër, kur s'ka qenë njeri. Jo, më se tuj, s'ka qenë kjo, a? Jo, se keni halë horoskopi. Jo, se keni halë. Kjo zakonisht du bërë ke i 3 viteve ma herët, interneti 4 vite ma herët. Dhe astrologia e thot që përsëriten gjëra. Resilia po na kompozon. Jo, kështu të tregom se televizioni është një farmaci realisht që të mon, po të mon për vetë, po për vetë edhe vështirë është me ushkute, e di për vetë, si më thon. Në herë kur më shkon në vend, mandej më gjithë orën. E guzim shumë me shku mendja. Jo, shumë e guzim shumë. Kështë një ka shku disa hapa para. Që e ke në? Me lanë televizionin, në moment sa këtu me bodi qëka tjetë. Në momentin do shta më kulmur karierës, tja e la. Me radion kom qenë ma shumë i lidhon. Unë e mboj me një ndjerja Gim Zatri që kom patë ftu për në program më njësë, unë i patë a thonë, jo, së në radio jam të punu. Ti të pëncet të radio jam a shumë, a? Jo, nuk kom pas, edhe më duke të Suleiman Shaqiri ka qenë në takim. Nuk kom pas në ambicje të ekspozimit shumë të madhe. Po sigurisht masaj me punë, nërështë dhe suni shmangësh asaj të rejshës ku publiku fillan të një, e bosh pak figurë publike, ashtu. Po nuk, së kom pas problem shkëputjen, do me thonë, nuk e kom pas nëj, sigurisht masaj kom vazhdojnë nga zetari, kom përnu 4 vjetë në medium dërkomtar në Prag, po nuk e më ka mungua e ekspozimit. Tash jere hatë. Tash, nga njerë, kam dëshirë me qenë e kështu, do më nësiftu në erë, me në emision, diçka, po,
Po, po nuk mungon që kjo rutina, si do mas jo e mëngjesit. Jo, e mëngjesit. Se feqë nuk je personi mëngjesit shumë. Shumë probleme gjumin, e kom pas probleme dhe atë herë gjumin shumë. Shumë e kom pas. A vënëshe? Jo, nuk është vënëshe. Nuk jem vënu asë njerë, nuk jem vënu asë njerë, po ka njerë kër ju shë juve, e bëj pytjem që shënë të mujtë halë adit. Vëtë gjumin ka qenë problem, se kështu kranësia, kolek, ekipa ka qenë shumë e mirë. Përmbajtja ka qenë shumë e mirë, kemi qenë shumë qikun që shjeni edhe tash, edhe në atë ko kemi qenë po thuj se një prime time i orës 8 mrami nga kemi qenë mëngjes. E vërtet është po. Edhe ajo edhe nga ka mëjtë. Sigurisht feedback shumë nuk kemi pas për shikuzve, zakonisht për kontakteve direkte. Vesh kontakteve direkte, po, në e-mail, po. Po dhe të kishë pas rjetët sociale nga të po. Po shikushmëja ka qenë shumë e madhe. Ani shka se s'kemi pas shumë komunikim kështu virtual, pa tjetër, po. Kestrina, qa është përgjumë shumë ke qenë se Fitoria po më të regon që e ke thirë taksin 7 mrami e mesin 7 mëngjes. Po, e ke rezervu të më dhe tur ma erë, ta qka. Po, do më thonë 8 mrami, do më thonë ka qenë komendu që është vikend, edhe u lodha shumë pak rash me pushu, ndullë gjumit tash, adi a i muzgu, do më thonë, kër është të përëndu djeli, edhe si mëngjes, dhe qysh. Edhe veqim që akum thirë taksin, edhe të mënu mëngjes, duna me ardhë në program mëngjesit, jom veshkret, jom bogati. O, u kje zrebo, kje që i galak. Po, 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 jom zhviposh, kur po dalë posh, në lagje, do më thonë, atmosferë kre tjetër për mëngjesit. E shisha që dishka nuk kanë regull. E kom qelë dirën e taksit, tash taksistit a mëngjes, a i me të më këqyrë. Jo, pa të shtate 45 e mëra mjës është. A, okej, më falë, tash, a mojmë i anullu e më qelë atë dirën. Shkova, do më qelë. Fitoria për moj ka menë. A, për moj ka menë, qika. Ma kujtoj edhe më të është. Jo, shumë interesant, qika. A kjena, alkjetë se... Zakonisht që e më shku në shkollë. A kjena histori interesante që i këshë ndo për mëngjesit, për përvojës në rëtë këtë. Qa do qovë që ty... Zdo ditë është histori interesante. Zdo ditë është e veçante dhe... Natërisht, kemi shumë momente që i spikasim edhe në program bashkë me ty. Disa prejtësit e transmetum. Po, i transmetum. Në gjdo ditë ndodhë diqka. Kjo është e bukura e profesionit tonë që t'jep emocion të vazhdushëm dhe të mbanë në energjit pashtershme. Dhe gjdo herë ndodhë diqka që ti keme mbajt mend. Pa tjetër ka momente pa fund, po t'ashtë spodit cilin me veqëm, po janë shumë bukra se cilin. Të ngushtojmë, se nuk e t'in cilin me veqëm. Unë i kam njësa me flanza për shanë, po ndër tjera i ka flanza disa gjerime që zdo dojam i pakër kushë. Po, e di njëri, e di njëri. Me të friksu, a? Me friksu, se dhe më thonë më nxjesi e ka dinamikën, ku ti edhe ashtu ndojherë së manë shpejt, edhe duke unë gugë e investurje flanza. E vërtet, po ndihem keq, tani ndihem keq për një... Ja, po i rrumë për një moment shantashtë, më duke kisha doshtë. Kur jemi këtu, po ndihem keq për atë që bëm bashkë me një prill, sepse pashë që u preke, u emocionove. Për? A, ja, ja, sepse ishte pak e rëndë, pak e rëndë, po, ishte rëndë. Ma punove keq. Ashtë pse ja bona, më ndihem më brendë të ndërgjegja, pse, se është i mirë, nuk gëzojam ja bo këtë po. Së është mirë, interesant. Edhe flanzën do duhet ta keshë, po e pas ka një obligim. Po e përshëndesin flanzën shumë, e ka qenë pjesë... E qka është kjo që po transmetohet momentalisht në ekran një... Balet, valzim. A, një pjesëve të programit, po, të amë nxesit. Me tika dance, kur, po jo, jam unë, ja, shikua. A ti e, po, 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 demonstran. Ishim duke përmendur edhe flanzën e cila ka qenë për shumë vite programin, ku në kuadrë të programit të mëngjesit, po ashtu edhe Fitoren e cila ashtu nga për cilë prej orës 7 mëngjesit edhe vazhdushën, po komentën, po nga dërgën mesaje, edhe storje, shumë vlenë me kritike, a? Po, vlenë me cekë se me Fitoren kemi fillu së bashku në programin e mëngjesit, ajo vetëm pak ko para meje në vitin 2008, diku ndoshta pak javë ose një muaj, e ka qenë një kolege jashtëzakonshme shumë e mirë për krase, sepse ajo ka qenë më herët në RTK, kështë unë e pata ardhë prej një televizionit tjetër, kështë që e shojnë Fitoren edhe diri sa ishin në toj komentova së bashku me të, sa më të dopt kemi qenë me tesh, sa më ndryshe. Ka një sa vjetë o dhe vjetë? Shumë vjetë nga tërë. 16 vite. Mirë, sigurisht e përshëndesim dhe Fitoren dhe gjithë kolegët që kanë kaluar vërtet në redaksinë e programit të mëngjesit edhe në RTK. Fitoria për shkak tash është në prime time dhe e ka një rol të rëndësishëm atje në programin që e drejton, por edhe sigurisht edhe gjithë kolegët tjerë që kanë kaluar si puna Kestrinë që ka qenë në RTK. Fakt, programit mëngjesit ju ka mundësuar dhe formimin edhe Alketës edhe Fitores edhe juve.
programi mëngjesit është shumë i vështirë. Është program që të kalit shumë, po. Nuk të kalit që pëthur shumë, se dush me qenë gjitha fushat i informuar. Absolutisht. Ju e dini, e kemi mësafir, një minister, e kemi një ekonomist, një bujk, një... Diplomat, gjithka tjetër, dhe më thonë, dush... është si ta më e mirë që mund të kaloj një gazetar për në emisionet e tjera. Ati përshëndesim juve, shumë suksese, shumë falenderit. Zakonshëm të ajo pjesa atje, dhe po më vjen kështu një farë loj, a? Shemi edhe dikën tjetër. Kestrin dush me u këtu në televizion, dhe qëra fjala. Hajde shemi. Kestrin dush me u këtu ekranit. Urim edhe njerë për vjetori, ta kofshim në për vjetore të tjera gjithmonë në rritën e televizionit publik. Edhe po shpresojmë edhe, sigurisht veç me pas edhe avancime shumë shumë të madhe, ka përcime shumë të madhe, dhe rëtëkaj, si do mas në ato kushte që thjesht logistike, që të duj, vërtet, shtetin me i këthy sytë pak ka rëtëkaj, jo pak shumë ka rëtëkaj, në njërë që me i kryu ato kushte të mira për punë. Kështë që në thash dushme u këtu ekranit, shqyrtoje, në dush. Me ndoje, absolutisht. Ska lidhje, mund në është pas me marë programin gjesit. Jo, e di, e të kërmejta. Mirë, po shkutimi për pak e kemi edhe një falendrim për Sharp Travel Company,